Njerëzit e administratës do të nënshtrohen konkurseve për të ruajtur vendet e punës, ndërsa ata që pretendojnë të punësohen si në punës civil, duhet të konkurojnë para komisioneve përkatëse. Fituesve në konkurs do të duhet edhe një vit provë për para se të zënë vendin e ri të punës. Deputetët demokratë kanë kundërshtuar në parlament nene të veçanta të statusit të në punësit civil, duke votuar kundër. Parlamenti ka hapur rrugë sot edhe eliminimit të mbi 2 milion minave që ndodhen aktualisht në Shqipëri. Asgjësimi minave bazohet në konventën e Otavës. Në Shqipëri, zonat kufitare veriore janë minuar gjatë sulmeve serbe ndaj trupave të IUÇK-s. Çmimimi kërkon pajisje bashkohore dhe ndihmën e ekspertëve të vendeve anëtare të traktatit të Otavës.